Jemi rikthyer në studio tashmë për të hedhur dritë mbi botën e influencerave, të cilët padyshim janë tashmë një profesion, mund ta themi, i konsoliduar, por i ndryshueshëm me kohën dhe me trendet e reja. Për diskutuar mbi këtë çështje kam ftuar kolegen Klegja Troksi. Mirë se erdhe. Mirë se dëgjoj Viola, është kënaqësi. Ma ke zbukuruar shumë studion sot, Klegja. Mua më keni zbukuruar ditën. Ma zbukuroni çdo ditë, në fakt, sepse dita nis me start dihet, por që sot të jem pjesë e startit është kënaqësi e veçantë për mua. Dhe kjo është një, në fakt, një temë aktuale që ka shqetësuar shumë, kishim zërat e shumë për tatimin 15% për këto profesione, influencerët u shqetësuan, pastaj filluan të tjerë të diskutonin që ata fitojnë mjaftueshëm sa për ta përballuar. Kështu që do doja ta nisja direkt me fitimet e një influenceri. Sa fiton një influencer në Shqipëri, gjithmonë i referohemi, a fiton mjaftueshëm, a janë vërtet ato zërat për shuma të mëdha të konsiderueshme parash? Atëherë do flasim fillimisht për pjesën e fitimit dhe për mënyrën se si konceptohet kjo tipologji biznesi, për të kaluar më pas edhe tek ngjarja që ka sjell një sër polemikash dhe për të dhënë gjykimin ton sa e drejt apo e padrejt ishte. Në fakt, influencer tashmë, si që zicove dhe ti pak më parë, është një profesion i konsoliduar, ka njerëz që investojnë, që jetojnë me një profesion të kësaj tipologjie. Duhet pasur një rrjet social. Po, është si të, më shumë se freelancer, është një biznes i lirë, ku ti je i vetë punësuar, ku ti me kontentin tënd arrin të krijosh dhe të prodhosh, le të themi, kontent për audiencën e gjerë. Nuk ka limite, vetëm i vetëmi limit që ti mund të kesh është target audienca që ti ke përcaktuar profilit tënd, sepse aty të gjithë kanë, le të themi, median e tyre, kanë spektrin e tyre audiovisiv ku Djes Klegja, nëse mundesh, po më thonë nga regjia që duhet ta rregullosh pak mikrofonin në mënyrë që biseda të shkojë si duhet edhe të mund ta dëgjojmë gjithçka sa i përket kësaj teme që në fakt ka një interes. Jetë në rregull tani. Publik. Po, thoshë tani duhet jetë në rregull. Duhet jetë dhe po thoja që është absolutisht një një profesion që sjell të ardhurave. Unë njoh shumë njerëz të cilët ushtrojnë këtë profesion, që mund të kenë hequr ndoshta dorë edhe nga profesionet e tyre. Profesionet e tjera, sepse është një profesion që duket shumë i thjeshtë nga njerëzit që shikojnë nga audienca jashtë, por ka shumë impenjim. Okej. A është vërtet kaq e thjeshtë sa na duket neve që nuk jemi brenda? Nuk është fare e thjeshtë, është të prodhosh content, ku ti në pjesën më të madhe influencerat në Shqipëri për shkak të strukturave të munguara, por edhe për shkak të le të themi ofertave reduktive të tregut që janë disi të larta, por jo shumë të larta, atyre i duhet që në mënyrë autonome të punojnë çdo lloj procesi të kësaj strukture, që i bie ta konceptojnë prodhimin që duhet bëjnë, ta krijojnë kontentin që ta ideojnë, ta realizojnë dhe të përdorin dhe imazhin e tyre. Kështu që në gjykimin tim, çfarë do lloj shifre do të ishte e justifikueshme për atë që kërkon, sepse në fund të fundit ti po jep idenë tënde, po jep efortin tënd dhe mbi gjitha po jep imazhin tënd. Kështu që si ka ndryshuar marketingu sot tregu i influencerave? Dikur platforma kryesore për të marketuar produktin tënd ishte televizioni, apo edhe media tradicionale, sikurse mund të jenë gazetat. Kemi pasur më kujtohet tani dhe më vjen në mendje imazhi atyre pamjeve në fund të gazetës, teksa jepeshin edhe fotot e produkteve të ndryshme të cilat reklamoheshin aty. Por si e ka ndryshuar tregun e marketingut influencerat? E ka ndryshuar shumë, ne e dim që le të themi të gjitha media sociale kanë ndikuar dhe në një mënyrë apo një tjetër mediat dhe shikueshmërinë e mediave tradicionale, por kjo është një temë tjetër diskutimi, ka ndryshuar le të themi qasjen e publikut. Unë mendoj që publiku tashmë, nëse një produkt më përpara e shikonte në atë kornizë reklamimi që kishte vendosur kompania përkatëse për të kishte disa standarde, të caktuara, tani le të themi që eksperiencat janë më të prekshme. Ne shohim influencers, të cilët e provojnë tek imazhi i tyre dhe ajo çfarë ne arrim të kuptojmë është që nëse më përpara postet dhe çdo gjë tjetër që i ofroi audiencës dhe përgatitej nga këta të fundit, nga influencerat, ishte më kuruar, ne po kuptojmë që dita ditës edhe kompanitë më të famshme, edhe individet më të famshëm që ushtrojnë këtë tipologji profesioni, kërkojnë të jenë sa më afër realitetit. Do thotë që audienca e do
të ngjashmin e do afërsi, ta ke të ngjashme jetën. Dhe ta besoj. Nëse më përpara le të themi në media tradicionale reklamat nuk ishin as pak të prekshme, ti kishe imazhin perfekt që ty të jepet kuruar në detaje. Dhe ndoshta njerëzit dhe publiku nuk e gjenin veten, ishte shumë larg le të themi asaj përditshmërisë së tyre dhe imazhit të tyre që kishin krijuar për veten. Ndërsa influencerat tani nuk kanë tipologji të caktuar, nuk kanë përmasa të caktuara, janë le të themi shumë më të ngjashëm, shumë më të afërt me publikun dhe kjo i bën ndoshta edhe më të preferuar, sepse jo më kot i kanë përqafuar më mirë se kur dhe tani gjithçka ka ndryshuar me të drejtën. Gjithçka ka ndryshuar dhe ne po shikojmë që një individ i vetëm ka aftësinë të konkurrojë një strukturë mediatike të tërë me mënyrën se si ai prodhon, në mënyrën se si ai admirimin që ka nga ata që ndjekin audiencës. Eksakt, duke lidhur dhe admirimin, duhet marr parasysh që një pjesë e madhe e influencerëve më të paguar nuk janë ata që e kanë nisur profesionalisht si të tillë, duke përjashtuar disa emra, po janë figurat publike. Ne mund të marrim që për shembull përpara ca ditësh po lexoja një artikull të një media italiane dhe thoshte që dy influencerat më të paguar ndër vite, nëse të bënim një mesatar, janë Messi dhe Ronaldo. Okay. Me që jemi edhe në periudhë të... Pra, sigur mos të mjafton të futbolli dhe fitimet që marim për Messi. Sepse njerëzit e lidhin imazhin fort me atë që duan të paguajnë. Pra edhe brendet është dhe një strategji marketingu që e kanë përdorur brendet më të rëndësishme ndër vite. Ata duan që audienca të ndihet e përfaqësuar dhe si të mund të përfaqësohet më mirë nëpërmjet një personazhi që kanë krijuar një sens afektiv kundrejt ti të fundit. Por ka edhe të tjerë duhet që e kanë nisur si influencers dhe le të themi kanë krijuar rrjetin e tyre, adhuruesit e tyre, mund të marrim Chiara Ferragnin dhe për të ndalur edhe një tematik tjetër të influencerëve që është si që është populariteti i fitueshëm në përmjet punës të tyre, jo totalisht edhe lehtësisht, por le themi është më i afërt me publikun, ashtu është dhe një efekt bumerang, ata mund të humbi me të njëjtin intensitet, duhet marrë parasysh skandali që pati ku përfshi për atë... Për një mbërësirë, le da themi, u bëj gjitha një mbërësirë, por që ishte disi më e thellë, sepse ata supozoj të bëni një akt bamirësie, të cilin nuk realizuan, ose të pak të nuk ishte ashtu si që paraqitej, dhe le temi që këtë vit Chiara Ferragni ndoshta në faliment nuk shkon, sepse rezervat i ka patur shumë të mira, por ka humbur një pjesë të mirë kompani duhet marrë L'Oreal, Pantene, një pjesë e madhe e kompanive të cilat bashkëpunonin me Chiara Ferragni, kanë ndërprerë bashkëpunimet, sepse nuk duan që kompania e tyre t'i atashojë një imazhi që është pjesë e skandaleve edhe pjesë e situatave të pakëndshme. Madje duke marrë parasysh të gjitha kontratat ose të gjitha bashkëpunime që ndërpren me Chiara Ferragni, në një moment gjatë bëheshin edhe disa qarkullonin disa lajme në rrjetet sociale në mënyrë sigurisht në një qasje disim me një sens humori që edhe Fedes gjatë periudhës që po ndashin edhe Fedes ndërpreu bashkëpunimin me Chiara Ferragni sepse nuk do t'ja tashoj imazhin. Pra, le të themi duke qenë se ti je i ekspozuar në një mënyrë kaq direkte kundrejt audiencës, edhe efekti që ti merr mbrapsht, le të themi është një efekt bumerang. Pra ti mund të jesh lart, por në të njëjtën intensitet mund të zbresësh poshtë. Prandaj duhet të jesh shumë i kujdesshëm me imazhin dhe mënyrën se si ti e ndërton. Në thelb ti je një brand nëse e mendon kështu. Pra ti je një brand, njerëzit besojnë ty, emrit tënd dhe këtu duhet të ndalim. Cilat janë këto hapa që duhet i marrim parasysh në momentin që dikush vendos të jetë influencer, dikush vendos të futet në këtë botën e madhe me fitime të shumta, por që ndër të tjera duhet të jetë edhe besueshme sepse në thelb je duke shitur disa produkte, je duke qenë imazhi një kompanie dhe patjetër duhet të kesh një imazh të mirë ti transmetosh besimin. Si mund të arrim të kjo, të transmetimi besimit? Duhet marrë parasysh në eksperiencat të mëhershme, duke referuar edhe personazheve dhe afeksionit ndaj personazheve publike, sepse më pas ata bëhen të tillë, le të themi konvertojnë në të tillë, është sa të vështirë e ka publiku të thyej korniza që ka ndërtuar mbi një personazh të caktuar. Është një efekt i cili shpeshherë bëhet kur një personazh publik
ka, le themi, krijon një raport me një personazh publik tjetër që ti nuk arrin të lidhësh dy imazhet dhe krijohet, le themi, një thyrje panoramike e imazhit që ti ke patur në kokë, mund të ndodhi kur ai bëhet pjesë e një reality show e shumë e shumë të tjera. Çfarë duhet të bëjë një influencer që në fillim është të, e para të krijojë imazhin e tij, një personalitet ose një personazh jo mediatik domosdoshmërisht, po publik, le themi, dhe gjithë hallkat e tjera vijojnë më pas për ta mbajtur këtë lloj për karakteri që ti ke krijuar. Pra duhet se, duhet të gjesh një detaj të veçantë që të bëjë ndryshim atje. Çfarë sjell? Kjo sjell një tjetër etapë që është shumë e rëndësishme, që është përcaktimi i audiencës që ti do të qasësh, pra që ti do të krijosh approach. Mbi bazën e kësaj audiencë përcaktohen edhe tipologjia e të ardhurave dhe tipologjia se ti si ti do i marrësh ato të ardhurave. Çfarë kemi parë? Mund të marrim një shembull shumë konkret për ta bërë disi, le të themi, më të prekshme për të kuptuar se çfarë janë ato struktura që po përmendim. Ti ke vajza të cilat shesin produkte, e të tjera reklamojnë produkte, reklamojnë bikini e të tjera e të tjera, ke dhe një tjetër që audienca e këtyre janë vajzat e reja, bashkëmoshatarët e të tjera e të tjera. Kemi një tjetër tipologji influencerash, janë vajzat ose gratë që po flas vetëm për vajza, por ka edhe djem. Mund po flas për vajzat përgjithësisht, të cilat bëjnë gatime të tjera të tjera. Ke një tjetër po prap tipologji që janë me vajzat e vogla, veshjet e të tjera. Kto janë tre tipologji të ndryshme audiencë, cilat kanë zgjedhur targetin e tyre po, dhe janë njëra e ka targetin e drejtë për drejtë që janë bashkëmoshatarët e të tjera të tjera. Audienca e cila, le të themi, krijon një approach me fëmijët, ti nuk i qasësh fëmijëve, ti duhet të prodhosh nënave, prindërve. Që ti qasësh nënave, prindërve të tjerë të tjerë. Pra, ti duhet të caktosh karakterin tënd, më pas audiencën tënde dhe të kuptosh se si do gjenerosh të ardhurat, sepse në fund të fundit trajtohet në një logjik biznesi. Patjetër që po, është një biznes i mirë fill, nëse ne shohim pastaj fitimet. Është më mirë të punosh si individ apo të bashkëpunosh me një agjenci? Atëherë, agjencitë janë ekzistente, por duhet marrë parasysh që janë shumë të rëndësishme për të patur, le të themi, një bashkëpunim nga pikpamja në procedurale ligjore më të rregullt. Por kanë një kosto të tyre si çdo agjenci tjetër dhe si çdo institucion që përgatit një proces paraprak punësimi të caktuar. Ndërsa individet po ashtu është të rëndësishme nga tipologjia e kontratës, nëse ti je tashmë një influencer, një profesionist e kësaj tipologjie konsoliduar në treg që ti mund të komunikosh në mënyrë direkte, sigurisht që të intereson më shumë për koston e përfitimit që mund të marrë agjencia. Por mund të themi që në botë dhe në Europë agjencia të përveç kontakteve që mund të gjenerojë, gjithashtu ka edhe një sens më të sigurt të përmbajtjes kontraktuale që ti ke patur. Jo që nuk ndodh nëpërmjet individit dhe kompanisë që ti ke kontaktuar në mënyrë direkte, por paktën jashtë Shqipërisë preferojnë në këtë lloj mënyre. Në Shqipëri agjencitë që janë disi të shumta, jo masive në numër, të ofrojnë kontrata të ndryshme, le të themi të ofrojnë edhe kontakte të ndryshme, por që me sa kam parë unë për te eksperiencës time, janë të shumët edhe kompanitë që kontaktojnë në mënyrë direkte individet dhe influencerat. Pa tjetër, do më thënë, kjo është një nga mënyrat se si mund të bashkëpunosh me kompanitë të ndryshme, ose në mënyrë direkte nga kompania, cilë janë të interesuar që imazhin tënd ta përdorin për marketing, pa tjetër, ose për mes agjensis, edhe pse unë besoj, Klega nuk e di nëse shëndron në të njëjtin mendim me mua, me që jemi edhe në fund të minutazhit, që edhe Instagrami, rrjetet sociale, ne kemi sot të veçpallur influencer të cilët mbase ka nevojë të filtrojnë pak kontentin e tyre. Ka diçka. Me që jemi në fund, ta japim një mesazh lidhur me këtë pjesë, sepse duket se është kthyer në problematik me të vërtet goxhat madhe. Ka diçka këtu. Duhet të marr parasysh që influencer domosdoshmërisht nuk është gjenerimi të ardhurave me content të le të themi autonom që ti e më krijon në mënyrë krejtësisht duke qenë se të ofrohet edhe media për t'ia ofruar publikut. Influencer lind mbi fjalën influence dhe cila është tipologjia e influencës që ti do t'i japësh publikut dhe audiencës tënde. Kështu që vërtet influencohen ata që arrin të marrin një audiencë të numrave të lartë, marrin parasysh TikTokun që ka një content disi, le të themi me një
standard më të reduktuar. Për çfarë të shikojnë? Ti duhet të kuptosh thelbin, sepse këta të fundit po të shikojnë. Çfarë do t'i japësh ti këtyre dhe çfarë marrin ata nga ajo që ti jep? Nuk është influencë domosdoshmërisht audienca e përkthyer në numra që ti ke, audienca e përkthyer në shifra është influencë. Kështu që ne kemi pa konceptin e gabuar për sa i përket këtyre dy tipologjive të audiencës. Nëse audienca jote përkthehet në numra për shkak të kuriozitetit ose për shkak të banalitetit të kontentit që ti ofron, nuk është një tipologji biznesi. Nëse audienca jote konvertohet në shifra për shkak të interesit që publiku ka ndaj këtij kontenti që ti ofron, atëherë po flasim për një biznes të mirë, tipologji biznesi të mirëfill. Për një influencer të mirëfill që plotson të gjitha standardet edhe kriteret për të qenë i tillë. Kleja, falenderoj shumë, besoj që do kishim shumë për të folur rreth kësaj teme, ka pafund për diskutuar, megjithatë minutazhi televiziv nuk na premton. Të falenderoj edhe një herë dhe të uroj ditë mbar në vijë. Dhe i ftoj të gjithë që të ndjekin në Parfum ditën e shtunë patjetër. Fundjava i dedikohet kulturës këtu në Skan.